Këtë të martë është raportuar se është kapur dhe arrestuar në flagrantzë nga policia një shtetas i cili bante me vete armë zjarri. Në struktuart e Komisariatit Vaudes bëjnë me dje se është kapur dhe arrestuar në flagrantzë me iniciale DS 22 vjeqë, banuës në qytetin e pukës. A im bante me vete një armë zjarri automatik, e cila u gjithë gjatë kontrol të ushtruar në mjetin e dijë. Materialet ju referuan prokurisa rrethi gjysor shkoder për veprën penale, bajtje pa leje dhe përdorimi i armëve, armë shpërthyse dhe municionit, parë shikuar nga njeni 278 i kodit penal.